u masakrua nga shqiptarët me thikë, djali i aktores italiane tregon planët dhe plagët dhe ironizon. Ka kaluar më shumë se një muaj nga agresioni i dy korikut ku një klub nate në Milano u sulmua me thikë nga shqiptarët Nicolas Betarini, djali i Simona Ventura dhe Stefano Betarini. Iriu ka dalë me sukses nga operacioni dhe tashmë ndodhet me pushime. Në mediat italiane po qarkullojnë fotot e 19 vjeçarit ku duket se e ka hequr mbajtjen nga krau, por duken qartë plagët e marra nga goditjet e shumta me thikë. Evidente janë dhe shenjat pranëmëlçisë. Rebelohuni, por qengjat nuk bëjnë luan, shkruani biri aktores Simona Ventura. Pas operacioneve dhe periudhës së rehabilitimit, ai po relaksohet në plazh në Viareggio me babain e tij dhe duket shumë energjik dhe plot shpresë, pasi në Instagram shkruan: "Dhimbja e së kaluarës është forca e së sotmes."